Mount Tirana, zyrtarisht do t'jetë ndërtesa më e lartë në Shqipëri. Studio daneze e arkitektures Cebra ka marrë frymezimin nga malet e Shqiperisë, me dizajnin e saj fitues për ndertesen më të lartë në Shqipëri. Ndertesa e re do të vendoset në zemër të kryeqytetit. Cebra u shpall fituesi i projektit nga një juri nderkombetare, e përbërë nga Kryeministri i Shqiperisë dhe Kryetari i Bashkisë së Tiranës, gjithashtu dhe 4 arkitektë të njohur nderkombetar. Mount Tirana zyrtarisht do të jetë ndërtesa më e lartë në Shqipëri, me 185 metër lartësi dhe 70.000 metër katror ndërtim. Kompania ndërtuese do të jetë Nova Construction 2012.